Po e vendosim se ndoshta si vjet Martona, ndoshta vitin e ashëm, se di, po definitivisht me sa për shoj që kjo ka me qenë vendi ideal për martesën time. Prej jashtë, po më pëlqen se cila pjesë, se cili detaj i menduam ashtu që shdo, se cili sen vendin e vetë, edhe s'po dyshoj që dëmrema ka mundu kalo ma pralore. Qysh di veç shema me bo? Keni bashkëpunim me vazhdimisht me shemën, po qysh është me bashkëpunu me to? Me bashkëpunu me shemën është te për mirë, po është edhe pak stresuse, se shema është ekstrem kërkuse si natyrë, ekstrem detajiste, edhe ka njerë din pak me cikletov, se do me thonë se cilin sa në dënë perfekcion, po normalisht që është gjithmonë knaqësi se rezultati është jashtëzakonisht i bukur, se ka të bëj me të bukurën, ka të bëj me finesën, ka të bëj me detajet e vogla, gjë që shema i zotron te për mirë, edhe gjithmonë është knaqësi me punu me shemën. Po, a është vetën të e bo dosmën, ose një event të veçan që gjenë në jetën e juj në këtë sot? Pa tjetër, ma përpara se që të kërkon tjetër në shta. Pa tjetër se është, besoj që është një vend që se cila femën e ndërën, pak a shumë, se është shumë prallore, shumë i bukur. Me që jemi të dosma, kur dojmë atë panusa? Jo, kur është kismet, nuk e di. Kur të është kismet. Ska diçka që... Jo, s'ka lakë që. Salën e poshë veç pak, po sa hyna, sinqerisht ambienti qenë ka për mrekulli, edhe sala mendoj dhe pa diskutim që është shumë bukur e reguluar se i di shijet e mikës ti me shemës. Fillimisht, une shemën e njo që nga fakulteti, sepse kemi qenë cimere në fakultet, ku kemi banu, dhe kam një raport shumë të mirë me shemën dhe është për kujdes gjithmonë për rastet gëzimet familjare në shtëpinë teme, edhe do të falenderoja shumë, sepse asë njëherë nuk kam pas ndë një ankes për shemën, kur ajo ka bon ndë një dekor për familjen time, për rastet. Po kretë këto vite bashkëpunim, besoj që pa pas në herë në i keqë kuptem, nuk ka ndodhë. Jo, s'ka shansë, nuk ka shansë, asë një herë, jo, s'ka shansë. Dhe sot pikrisht erdha për ta falenderu, për ta nderu e respektu mikën ti me dashur, si që më respektojnë gjithmonë ajo mua. Për gjithësi në kretë Kosovën, kështu diçka nuk ka. Më donë që si loj me gjithësika transparente, nuk e di që ka në komplet Kosovën, edhe besoj që i ka munguni një sal dhe til. Po që edhe kjo erdhe edhe grand dekori për ndryshe ka qenë ndosë më në time. Ka qenë, dhe më tonë është shumë mëti njivemi edhe dhjet punë atyre, dhe më tonë është dëshmu shumë mëti. Kështu që edhe këtu pëm duke që e ka shprejat atë punën e që e bën shema dhe grand dekori gjithmonë të mrekullueshme. Në kohën kur ju jeni martu, po thu që ka qenë grand dekor, po me pas qenë edhe grand eventi, besoj që kish me qenë ashtu të pika. Kish me qenë edhe këtu, po normal, se cila kope ka atë veçantine vetë, edhe kjo tash besoj, vesh i uroj punë në barë. Një vend shumë i bukur, shumë adhështor, edhe mendoj që aty kur shema gjithmonë ka një pamje tjelë. Ashtu ka qenë edhe para 17 vite, me rastin e martesës tonë, ku e kom njoftë për herë të parë, edhe e ka bo dasmën tonë shumë adhështore. Do me thonë, edhe jo e keni bo dasmën nga grand dekor, po me pas qenë grand event, a ju kam betë pengë njët ashtu a jo? Po edhe atëhere ka pas, do me thonë, kanë qenë ambientet,